Doctor! О, доктор! Хочеш мені діяти? Доктор, хочеш урдінця? О, а ка не ріхту? О, а мамо сердіча. О, доктор! Зотри? Доктор Леш, мандимо. Jam infermierja. Jo, jo, diqa. Doktor Leš, infermierja, kam bërë aksident. Zo si qen kemi bërë, pas kemi unë bërë shumë gjatë. Po kam unë po vdes. Po diqa. Po shqetësoni se do të jetë doktori tani. Po shoh dritë në fund tunelit. Në drita banjës ajo. Nuk ti më do të vi doktori tani. Po, do të jesh po vdes. Mo ftof trupi. E ndjev trupin shumë ftohtë. Po ftohtë se trupi. Kjo ndodh nga që je poshtë kondicionerit. Çiko kondicionerit është ti si, mos ti më rafash. Ka të çojmë, do të vi doktori. Ftisha, kush doktor, du t'vë operojnë? Do operojnë? Duke se ke nevoj për ndërhyrje. Po kush do po operojnë? Cili doktor? Kemi doktorin më të mirë, doktor Varosi. Kush mi? Varosi? Êshtë doktorin më i mirë që kemi. Jem shumë mirë, jem shumë mirë. Jem mirë. Uar, betohem, nuk e di, më kaloj çdo gjë, jem, ndihem shumë mirë. Kush është gati për sallë në operacioni? Jo! Ha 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 ha!